Nuk ka hapsir për panik nga koronavirusi në vend që nesër një skanimi në aeroportin e shkupit kundër virusit. Kreu i qeveris teknike Oliver Spasovski bënë thirje për dialog në dërmjet partive për ligjim për prokurorin publike. Vëmëroja shfrydzon një shkrim të gazetës italiane për të akuzuar lësë dhe mëmë për të kaluarën me manipulime zgjedore. Rritet numri i viktimave nga tërmeti në Turqi, ekipet e shpotimit në zjerin të gjallë dhjetra persona. Përshëndetje shëndetje që kësë zyrtarët e lartë, e lartë qeveritarë në vend sot kanë bajtur konferencë për gazetarë ku kanë prezentuar masat të mbrojtëse ndaj prekje së mund nga virusi korona i cili është bërë vdekje prurës në kinë dhe në disa vendet të tjera. Ministri shëndecis Venko Filip ka njoftuar se që nesër do të skanohen me kamerë terminale pasagjerët e fluturimeve nga Stamboli dhe Dubai, të cilët kanë lidhje me rajonin në Kin, ku është vatra e këti virusi. Në aeroportin e Shkupit do të aktivizohen edhe ekipe mjekësore të cilat do të bëjnë kontrole. Ministri Shëndecis Venko Filip që ka deklaruar sot se nuk ka hapsir për panik nga virusi korona në vend, me gjithatë në pajtu e shmëri me konstatimin e kondicionit për sëmundje infektuese, po ndërmiren masa parandaluese. A i thase që nesër do të skanohen me kamerë, terminale, pasajjerët e fluturimeve nga Stamboli dhe Dubai, të cilat ka lidhje me rajonin në kin ku është vatra e këti virusi. Po ashtu Filip që ka bërë të ditur se aeroporti i vendit në pajte me vlerësimet e fundit është vlerësuar me nivelin më të lartë dhe se i përmbush standardet më të lartat të detektimit nëse tek pacientët e infektuar potencial gjendet simptomat të tila. Ndërko, në aeroport do të aktivizohen edhe ekipe mjekësore të cilët do të bëjnë kontrol. Komisioni për sëmun një infektuës se me rasin e rekomandimeve të reja të organizatës botërore të shëndetsis për përhapjen e virus virusit korona, i cili tashme e pikendrën e ka në Wuhan, konstatoi se nuk ka hapsir për panik. Ne nuk kemi komunikim të drejt për drejt dhe fluturimet të drejt për drejta me këtë rajon. Kjo do të thotë se njerëzit të cilët eventualisht do të vinë nga atje, do të jenë të skanuar disa her në aeroportet e tjera. Ne do të ndërmari masa parandalimi dhe qenese për fluturime nga Stambolli dhe Dubai, të cilët kanë lidhje me këtë rajon në kin, pasajgjerët do të skanohen me kamer termale. Nga në tjetër antari, Komisioni Gjarko Karajoski së qaroj se dhe kata që do të të regohet dyshim në temperatur më të lartë, do të kënë trajtim të veçantë, përka si shtë ekipi aeroportit do t'i intervistoj në veshje mbrojtëse, nëse vinga, nga Buhania për dhe nëse dëshmojë se kanë qëfar do simptomatologie do të vihe në izolim. Veke uh... Shërbimi epidemiologjik është vendosur në gadishmërit të plot. Klinika për sëmunje infektive me gjithë kapacitetin e saj mund t'i përgjigjët fitës së tashme. Ministria Shëndetsis do t'jep kontributin e saj në pjesën e distribuimit, furnizimit dhe në paisin institucioneve. Nëse paracitet nevoja dhe Ministria Shëndetsis është në gjendje të aktivizoj ekipe shtesë, nësa jo është e nevojshme në këtë moment. Ministri para lajmërojë se që nesër do të publikohet numri telefonit në të cilën mund të paraciten personat, pacient, potencial, që vinë nga Kina, nga rajoni Wuhan, dërsa tek të cilët mund të paraciten simptoma, që të më të mëtej të orientohen se ku mund të paraciten në sistemin ton shëndetsor, që të mos lajmërojën tek mjekët amë dhe në ambulanca me qëllim që nëse existon virusi të mos përhapet. Ka rritur në 56 numri i viktimave nga virusi korona në kin, Komisioni Komtar i Shëndetit në kin, njoftoj se janë zbuluar 688 rastet të reja në 24 orët e fundit dhe se numri i personave në në vëzhgim që kanë kontaktuar me të infektuarit është 21.556 veta është rritur në 56 numri viktimave nga përhapja e koronavirusit të rinë në qytetin Wuhan të kinës. Numri atyre që janë prekur është rritur në 1975 nga të cilët 324 në gjendje të rënd, ndërsa numri atyre që dyshojt se janë prekur nga ky virus është rritur në 2684. Komisioni Komtari Shëndetit në Kini oftoj si janë zbuluar 688 raste të reja në 24 orët e fundit dhe se numri i personave në nënvëzhgjim që kanë kontaktuar me të infektuarit është 21.556. Gjithashtu thuet se 29 të infektuar janë diruar nga spitali pas janë shëruar. Mediat kineze shkruajnë se autoritetet shëndetësore e kanë njësur punën për zhvillimin e një vakcine kunder koronavirusit. Ndërku presidenti Kines, Xi Ping para lembroj se përhapja e virusit të rivë dhe kje prurës është duke u përshpejtuar. A ju ka thënë zyrtarëve të lartë të qeveri se vendi po përbalet me një situatë të rëndë. Në disa qytetet e prekura është kufizuar edhe ullëtimi. Një spital i dytë urgent do të ndërtuat atje brenda disa javësh për të trajtuar 1.300 pacientë të ri. Ekipet e specializuara ushtarake kanë flutruar gjithashtu në provincën Hubej, ku ndodhet Wuhan. Urgjenca reflekton shqetsim si brenda kinës ashtu dhe jasht në lidhje me virusin që u shfaq për her të parë në djetor. Së fundmi, Shëba ka konfirmuar edhe rastin e tretë. pas qyteteve Chicago dhe Washington, rasti virusit të rrish registruar edhe në rajonin e Kalifornisë. Rastet e virusit janë vrejtur edhe në Tajland, Japoni, Korene, Jugut, Vietnam, Singapur, Malezi, Nepal, Francë dhe Australi. Në kuadrë të masave të mara për të parandaluar për hapjën e epidemis, dje underprem për kosisht të linjave të gjata me autobus që sigurojnë transportin dhe qytetas nga Pekinë në qytetet e tjera. Pas qytetit Juhan në rajonin Hubej në Kin janë izoluar shumë qytete ku si pasoj është nërprer edhe transporti publik. Ndërko një studente shqiptare kam betur në qytetin e izoluar në Kin ku ndjek studimet e masterit. Ajo për mes televizionit Top Channel ka bërthirje për ndim dhe ka kërkuar që dhe kthehet në Shqipri sa më par, pas i those e ka të pamundur financiarisht. Kryeministri Teknik Oliver Spasovski ka bërë të ditur sot se e propozim ligji i ri për prokurorin publike së shpejti do të hyrë në procedur parlamentare. Kreu i qeverisi ka bërë thirë e partive politike që të vazhdojnë të jenë konstruktiv dhe të bëjnë dialog me qeverin. Spasovski tha se miratimi i këti ligji është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për perspektivën e Europianet të shtetit, por edhe për funksionimin e institucioneve të drejtsisë. Propozim ligji i ri për prokurorin publike së shpejti do të hyjë në procedurë parlamentare. Këtë e kumtoj Kryeministri Oliver Spasovski, i cili publikisht ta se inkurajon të gjitha subjektet politike, grupet parlamentare, si dhe deputetet e pavarur në kuvent që dhe vazhdojnë dialogun me qeverin. Kjo është Spasovski, është shumë e rëndësishme jo vetëm për perspektive në Evropianet të shtetit, por edhe për institucionet, për drejtësin në Republikën e Macedonisë të verjut dhe vlerëson se pikërish tani është momenti që të gjitha partitë politike, të gjithë përfaqësuesit e popullit në kuvent të jenë në nivel të përgjegjësisë së tyre. Tani e uh, razgovarame sëajdni ministrët za pravda Ne bisedojmë bashkë me Ministrin e Drecis dhe me grupet parlamentare. Me gjithat, me të vërtet vlerësojmë se është momenti që dë dorzojt deri në kuvend dhe për mes procedurës kuvendore të tregojmë thjesë se kush dëshiron të imbështes perspektivat dhe të ardhme në këti shteti, ti dëgjojmë argumentet në zekaj dhe argumentet të kundërta. Me gjithat, a është një debat demokratik i cili është i pjekur dhe i cili duhet u dhiqet brenda kuvendit dhe këtë do të abëjmë shumë shpejtë. Nga vëmëra dhe pëmëne, sot kanë hedhur poshtë akuzat se kjo parti po zvarit dialogun dhe procesin e miratimit të ligjit të ri për prokurorin publike, por thonë se janë kunder një ligji selektiv dhe që si pas tyre do të amneson të krimin e funksionarëve qeveritar. Unë është izminative meseci. Aje që muajve të kaluar, por edhe gjatë një viti e shohim nga analeset dhe mësë, është një liqë ku dëshirojnë përsëri, muajve të fundit të rinjallin prokurorin speciale, gjithësisht përsëri të mund të mbrojnë kriminellet e lësë dhe mësë. nuk do të lejojmë amnestim për kriminalitetin e Zoran Zaevit dhe qeverisë e lësë dhe të cilët kanë gabuar para ligjit dhe prandaj kërkojmë liqë që do të jetë jo selektiv dhe para të cilit do të mund të përgjigjen qytetarët dhe jo për dikën të jetë privileq e për e kundërta. Kur ministri Spasovski edhe sot ftoi deputetët e partisë më të madhe opozitare që të ndërpresin me kalkulimet politikën me vendosin e interesave personale dhe politike para atyre të shtetit. Vëmëroja ka shfrydzuar sot një shkrim të gazetës italiane La Verita për të sulmuar krye prokurorin Vilma Ruskovska nga e cila kërkon të hapë jetime nga pretendimet e gazetës për manipulime dhe presiones gjithore nga nga zyrtarve të lësë dëmës dhe familjarve të tyre. Ndërko nga lësë dëmëja janë kunder përgjigjur duke akuzuar se edhe shkrimet në të përdiqme italiane janë fabrikimi opozitës Macedonase. Deputeti Vëmëro dhe përmënes Antonio Miloshovski duke u thiru në një shkrim të gazetës italiane La Verita, ka sulmuar krye prokuroren Vilma Ruskovska nga e cila kërkon të hap hetime nga pretendimet e gazetës për manipulime dhe presione zgjedore nga e zyrtarëve të lësëtëmës dhe familjarëve të tyre. La Verita zbulon se ZZ Vice Fratello dhe Zoran Loreta Gjorgjev kanë përjashtuar familjet e tërë nga puna, u a kanë shkyqër rrymën dhe ujnë nëse nuk votojnë për ta, qfar një njerëzije dhe shkelje brutale të drejtës së votës, të drejtës së mardhënje së punës dhe shkelje të dignitetit dhe integritetit njerëzor. Në të njëtë në ko, edhe atere dhe tani, Vilma Ruskovska formalisht është prokurore qytetarve në Macioni, por faktikisht është avokati më i mirë i ZZ dhe Vice Fratello. Nga LSDM janë kunder përgjigjur duke akuzuar se edhe shkrimet në të përdiqmen italiane janë fabrikimi opozitës Macedonase që nga koha e regjimit dhe shtetit të kapur kur kryeministri Zoran Zaev ishte cak kryesori proceseve të montuara. Jo vetëm që zgjedhjet e viti 2014 i vodhi Nikola Gurevski, por edhe prokuroria në kontrol të plot të vëmëro të pëmënejs, nuk ndërmori as një veprim. Pretendimet se Zoran Zaev ka qeni përfshirë në paregullësi zgjedhore në vitin 2014, ju bie në uj, sepse nëse do të ishte vërtet ashtu, atëherë Prokuroria në kontrol të vëmëro të pëmënes, me njëherë do të procedonte. Zxedit më 2014 janë simboli vjedhe zgjedhore të vëmëro të pëmënes dhe filimi krizës politike që përfundoj me rënjën e gruevskit. Nga partia më ma e madhe në pushtet, kujtojnë se nga materialet e publikuara, nga përgjimet ilegale, është parë qartë se vëmëro të pëmëne ka bërë vjedhje zgjedhore për me shtypjes e letënjoftimeve, vjedhje së materialit zx votim të personave të vdekur dhe formave të tjera të manipulimit. Ka një surhetimi për gjetjene administratorve dhe antarve të grupit të mbyllur dhoma publike në rjetin social Telegram, ku janë publikuar fotografi intime dhe video të vajzave të mitura nga më shumë qytetet të maqtonisë së verjut kam bërë të ditur mbrëm nga byroja për siguri publike. Nga byroja për siguri publike është një surhetim. Prokuroria publike po kërkon administratorët dhe antarët e këti grupi. Në të njëjtën kohë, dëshiroj të apeloj të këtë gjithë ne, të këprinderit, institucionet arsimore për kontrol më të mathë në bifëmijët dhe me kohë të reagohet të edhe në familjet të edhe në shkollat. Ka deklaruar Kryeministri Teknik Oliver Spasovski cili ka thënë se edhe më parë ka pasur rastit të tila të cilat të, të janë zbardhur. Mëngjesin e sotëm më rrethorës 9.25 minuta një këmbësori rastit ka denoncuar se në lumin vardar në afërësit të qendrës sportive Jani Andanski, ka vëretur një trup të pajetë. Pjestar të policis dhe ekipet të tjera kompetente me njëherë kan dal dhe, um, kanë dalë në vendëgjarje dhe kanë nëzirë nga uj trupin e pajet, ndërsa nga ekipi ndi më së shpejt është konstatuar vdekja pashenja dhune. Gruaja është e moshës rrët 50 vjeqë. Një pesë mbëdhjet vjeqar nga Tetova është terur me thikë pre një gjashtë mbëdhjet vjeqari nga rëqitha vogël mbrëm pas një fjalosi dhe përplasje e fizike. Nga Ministria Pumve të Brëndshme teksojnë se dje rëthores në të mbëdhjet e pesë minuta është paracitur se në Tetov në rrugën i Lindenska në klubin e Bilardos gjashtë mbëdhjet vjeqari nga fshati rëqitës e vogël pas përplasjes verbale dhe fizike me thikë ka terur pesë mbëdhjet nga Tetova. I lënduar i mitur është dërguar në spitalin klinik të Tetovës për dhënje e ndimës mjekësore. I dyshuar i 16 vjeqarë është arrestuar nga policia dhe është dërguar në stacionin polisor. Janë marë masat për zbardhje në rastit. Edhe sot në mëngjes nivelli ndotjes në shku është shumë i lartë, mëngjesin e sotëm, më krye qyteti i maqedonisë të veriut është në mesin e 10 qyteteve më të ndotura në botë, tregojnë të dhënat e air visual. Në bromjen e djesh me shkupin e kotë list, u rendit ma dje dhe në vendin e parë, ndërko moti në Republikën e maqedonisë të veriut, është të ndryshuo dhe me vransira e periuda me djelë. Ka fundi i ditës në pjesët përendimore në dërsa natës të djelës, ka dita e hënë në pjesën më të madhe të vendi, do të ketë reshjet të shiut, ndërsa në male më të larta me do të ketë reshjet të borës. Ka arritur në 26 numri personave që humbën jetën gjatë turmautit që goditi pjesën lindore të Turqisë. Autoritetet njoftuan se janë lënduar 1607 persona, ndërsa 25 persona arritën të shpëtohen të gjallë nga rënojat po vazhdojnë të rritit numri viktimave nga tërmeti në Tërgji. Raportojt se dheri më tani kanë humbur jetën 36 persona, ndërsa janë lënduar 1.607 të tjerë. Ekipet e shpëtimit po vazhdojnë me punimet e kërkim shpëtimit në zonën e goditur nga tërmeti, ndërko që 25 persona rritën të shpëton të gjallë në Nëronoja, Bëhet e ditur se në zonën e goditur nga tërmeti janë shembul 76 godina dhe sot kam vazhduar të dalin në publik pamjet e dhimshme të shpëtimit të personave të ngujuar. Ekipet e kërkim shpëtimit arritën të shpëtojnë pas 24 orëve voglushe në Jusra, ndërsa pas 28 orëve nënën të cilat kishin betur të blokuara në nërënojat e një Bismillah. Çek. Arkadaşlar sediyeyi benim almam. Çek. Sediye hazırlayın oraya. Çek. Afërbesmi tenda janë vendosur në tre lokacione në Elazik për t'i plotësuar nevojat për strehim të të prekurve nga tërmeti. Është vënë në veprim edhe një maunë me kuzhinë mobile për shpërndarjen e ushqimit të nxehtë. Viktimave të tërmetit u janë plësuar nevojat themelore, gjithashtu ofrohet edhe mbështetje psikosociale, ndërko presidenti Recepaj Perdogan bëri inspektime në zonën e prekur nga tërmeti, gjatë vizites në lagjet Sursurë dhe Mustaf Pasha në Elazik, ku janë përqendruar punimet e kërkim shpëtimit, presidenti Erdogan tha se shteti vazhdon me punime me të gjitha mundësit dhe institucionet e ti. A i bërit e ditur se viktimat e të tërmetit do të vendoseshin në shtëpi që do të ndërtojshin pasi të bëhen студимет на терен Drejtori të ashtuqua e turës zyrë për Kosovën në qeverin e Sërbis, Marko Gjuri, që thotë se Sërbia mirë propozimin Amerikan për një bashkëpunim më të mirë ekonomik midis Kosovës dhe Sërbis, por që kjo si basti nuk do të thotë se si para kusht pranon një e pavarsis. Gjuri që ta se sfida aktuali Sërbis saj për këtë Kosovës është gjykimi i gjashtë të dyshuarve për vrasjen e Oliver Ivanoviçit, duke thënë se etimet paralele që po zhvillon Sërbia lidur me këtë vrasje qojnë në drejtim të kundërt me ato të Prishtinës. Gjuri, gjithu ke folur për bisedimet Kosovë-Sërbi, ka thënë se e rëndësishme është që ne nuk e hedhim posh dialogun dhe se jemi gati për negociata me kushtje dhe pala shqiptare të adëshiroj këtë. Sërbia me i rpret propozimin e shëbas për bashkëpunim më të mirë ekonomik me Beogradit dhe Prishtinës, por kjo nuk do të thotë se pranon njohjen e pavarësis si para kusht, deklaroj i Gjatë tre ditve të fundit janë është vendosur edhe 31.600 civil të tjerë si pasoj e sulmeve intensive nga regjimi Bashar al assadit grubet e huaja terroriste me mbështetje iraniane dhe Rusia në pjesën periferike jugore dhe përendimore të Alepit brenda zonës dhe eskalimit në Idlib të Siris. Një pjesë e madhe e civilve të zhvendosur janë strehuar në zonat e kampeve pranë kufirit me Turqin, ndërsa një pjesë e tyre në zonat e operacioneve, mburoja e ufranit, e ufratit dhe dega u lirit, zonat të cilat Turqia i ka pastruar nga terroristot. Nga vendbanimet në pjesën jugore dhe juglindore të Idlibit dhe pjesën përendimore dhe jugore të Halepit janë zhvendosur rreth 481.000 civil që nga nëntori 2019. Mira civil kanë vështirësi në gjetjen e strehimoreve për shkak të të imbushje së kampeve në Idlib, mungesës e infrastrukturës dhe teritorit për formimin e tendave të reja, si dhe për shkak të zvoglimit të ndihmave. Presidenti i shteteve të bashkora të Amerikës, Donald Trump, ka refuzuar propozimin e Iranit për rikthim në bisedime me heqen e sankcioneve. Jo, faleminderit, ka shkruar ta, Trump, në logarin e ti në Twitter. Për gjigja Trumpit, vjen pas deklaratës së ministrit të jashtëm Iranian, Mohamed Javad Zarif, se venditi është i hapur për bisedime në rast të heqen së sankcioneve. Ministri jashtëm Iranian thotë se dushiron të bisedoj nëse heqen sankcionet jo faliminderit, ka shkryuar në loganin e ti Trumpi. Në një deklarat për e Gjermani Gjermane di Zarif ka tha, për ne nuk ka rëndësi se ku shullet në shtëpin e bardhë. E rëndësish me është se si ata veprojnë. Qeveria Trumpit mund ta regulloj gabimin e bërë në të galuarën, mund të heqë sankcionet dhe mund të rikthet në tryezën e bisedimeve. Ne akoma jemi në tryezën e bisedimeve, janë ata që janë larguar, deklaroj Zarif. Shqipu të sëndëruar, falim derit për vëmëndjen që ndroni me programet tona në vazhdimë